Vërtet, ne jemi larg gjeografikisht. Jemi ndryshe në kuptimin që Japonia është e madhe, ne jemi të vegjël, Japonia është e pasur, ne nuk jemi kaq të pasur. Por në një botë që është e përfshirë gjithmonë e më tepër nga shqetësimet, nga krizat e papritura, ne besojmë që më shumë se sa dallimet, ajo që ka na bashkon janë vlerat. Kështu që duke shpresuar që së shpejti qeveria japoneze do të bëjë të mundur që shqiptarët të udhëtojnë pa viza në Japoni, ashtu siç japonezët mund ta bëjmë tashmë drejt Shqipërisë, ne presim me padurim që ky bashkëpunim të forcohet.